kushtet e tjera. Njëri është asociacioni, tjetri shponsimet në veri. Ndaj deklaratës së tjerë dhe në reagimet të deputetve të Bundestagu Gjerman, nga të cilet ka prej tyre që janë edhe antar të Asamblejës Parlamentare të Këshillit Evropës. Mes shumë deklarimeve, emisari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në intervistë për Radio Evropa e Lirë, la të kuptohet se Kosova ka edhe dy kushte të tjera për antarësim në Këshillin e Evropës. Now, there are two other conditions. Janë dy kushte të tjera që i kishte përmendur Këshilli i Evropës dhe që po i kërkojnë disa vende evropiane. Njëri ka të bëjë me disa veprime për shpronësimet që po bëhen në veri, dhe tjetri është asociacioni. Por ndaj kësaj deklarate të zëvendës ndihmësit të sekretarit Amerikan të shtetit, reaguan disa deputet Gjerman, nga të cilët ka që janë pjesë e Këshillit të Evropës. Knut Abraham, në reagimin e ti, tha se Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës do të përcaktojë në mënyrë të pavarur kriteret e antarësimit të Kosovës në këtë këshill. Me ironi, tha se SBA-ja nuk do t'i plotësonte këto kritere për shkak se ka dënimin me vdekje në disa shtete të saj. Ndërsa deputeti gjerman Frank Schwab deklaroi se me gjithë respektin për Escobar, Këshilli i Evropës do të vendosë për antarësimin e Kosovës bazuar në rregullat dhe vlerat e veta. Max Lux, deputet i Bundestagut, njëherë është deputet në Asamblenë e Këshillit të Evropës, deklaroi se Këshilli i Evropës është institucion i pavarur. Lux gjithashtu rikujtoi se themeli i Këshillit është Konventa Evropiane për të Drejtat e Njeriut, e cila ndalon dënimet mizore siç është dënimi me vdekje e që praktikohet në SBA. Kurse kryetari i Komitetit për Punë të Jashtme në Bundestagun gjerman, Michael Roth, kritikoi SBA-n se po i vendos ekstra kritere Kosovës për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Duke i quajtur qasje krejtësisht të pakuptueshme, ai tha se kjo qasje e pabalancuar ndaj Kosovës duhet të përfundojë. Ndërkohë, vendimi i qeverisë për zbatimin e vendimit të gjykatës për pronat e manastirit të Deçanit është mirëpritur nga emisari amerikan Gabriel Escobar. Deklaratët e emisarit amerikan për dialogun Kosovë-Serbi Gabriel Escobar gjatë qëndrimit në Prishtinë, analistët politik po i shohin të qarta dhe shumë kritike. Megjithatë, ata shprehin se kryeministri Albin Kurti do të implementojë edhe asociacionin e komunave me shumicë serbe, njësoj si marrëveshjen për manastirin e Deçanit. Themelimi asociacionit të komunave me shumicë serbe është një kërkesë tjetër e ndërkombëtarëve karshi autoriteteve të Kosovës. Megjithatë, njohësit e çështjeve politike në vend po konsiderojnë se kjo temë mund të zgjidhet një lloj si ajo e manastirit të Deçanit, derisa deklaratat e emisarit amerikan Escobar po i quajnë të prera. Kërkesa e tij që të dërgohet në gjykatën kushtetuese drafti i asociacionit është një urgjencë, edhe sa më shpejt që dërgon kryeministri Kurti këtë statut në gjykatën kushtetuese, aq më mirë do të jetë për të, sepse në të kundërtën presionet vetëm sa do të rriten derisa të bëhen të padurueshme dhe pastaj do të kemi probleme të jashtëzakonshme. Edhe analistja politike Arta Tahiri Beqa po konsideron se pas marrëveshjes së Deçanit, e cila ishte në përputhje me kushtetutën e vendit, qeveria do të vazhdojë të zbatojë marrëveshjet që nuk janë në kundërshtim me të. Tahiri vlerëson se me këtë rast Kosova duhet të përfitojë më shumë. Ajo që ka duhet fitoj Kosova në këtë rast, sidomos në krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duhet pa tjetër të jetë njohja në qendër nga ana Serbisë, dhe gjithashtu duhet të jetë e domosdoshme që Kosova të jetë pjesë ose t'i hapet e drejta për qenë pjesë antare e bashkimit evropian. Analistët po konsiderojnë se marrëveshjet që janë verifikuar nga gjykata kushtetuese do të duhej të jetësoheshin shumë herët që Kosova të mos humbte në kohë drejt integrimit të saj. Emisari amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar deklaroi se Serbia ka pasur lidhje me sulmin e grupit të Milan Radojčić më 24 shtator të vitit 2023 në veri të Kosovës. Kjo deklaratë nxiti reagimet e disa deputetëve të Bundestagut dhe analistëve perëndimor. Madje ka prej tyre që duke i referuar Serbisë u shprehen që shtetet të tilla që synojnë të vrasin nuk duhet të gëzojnë imunitet në Këshillin e Evropës. Shtetet e bashkuara janë duke i kërkuar Serbisë përgjegjësi për sulmin e 24 shtatorit në Banjsk. Nuk kishim nevojë të bënim një hetim. Ne kishim inteligjencë dhe rezultatet e hetimit janë shumë afër me atë që kemi kuptuar. Pra, ne nuk po i kërkojmë Serbisë një hetim lidhur me atë që ka ndodhur më 24 shtator. Ne po kërkojmë përgjegjësi. Deklarata e Escobarit nxiti reagimet e disa deputetëve gjerman dhe analistëve perëndimor.
Gerald Knaus, kryetari Nismës Evropiane për Stabilitet, tha se paramilitarët që synojnë të vrasin nuk duhet të gëzojnë imunitetin e asnjë shteti antar të Këshillit të Evropës. Edhe deputeti gjerman në Parlamentin Evropian Reinhard Butikofer komentoi deklaratën e emisarit amerikan Gabriel Escobar. Escobar konfirmon disa lidhje financiare dhe organizative midis shtetit serb dhe sulmeve në Banjsk. Me doza ironie, deklaratën e emisarit Escobar e komentoi edhe eksperti amerikan për çështjet e Ballkanit Daniel Server. U deshën 6 muaj, por më mirë vonë se kur. Faktin se personi kryesor për gjegjës për sulmin terrorist në Banjsk, Milan Radojqic, është ende i lirë, emisari Escobar e cilësoj të papranueshme, si pas ti, nuk ka vend për të si njeri të lirë. Lëvizja vetëvendosje mbajti mbledhje me qendrët e saj, ku mori pjesë dhe kryetari kësaj partie Albin Kurti, aktualisht kryeministër. Vetëvendosja njofton se përveç temave të brendshme, drejtuesit e qendrave ngritën për diskutim edhe çështjet politike si ajo rreth antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe çështje të tjera ndërlidhëse. E gjatë ditës kryeministri Albin Kurti në 20 vjetorin e mbytjes së tre fëmijëve në Lubi Niber, që quhen ato që njihen si trazirat e Marsit, vizitoi varet e tyre duke shkruar se paqja dhe siguria nuk mund të merren si të mirëqena. Ai ka thënë se në atë kohë Kosova nuk kishte përgatitjen institucionale që ka tani për të parandaluar situatën, me që ishte nën administrim total ndërkombëtar. Nën kryetaria PDK-s Vlora Qitaku deklaroi se mbajtja sa më parë zgjedhjeve parlamentare tashmë është jo vetëm kërkesë, por domosdoshmëri. Ai u tha se Kosova është më e madhe dhe më e rëndësishme se egoja e Kurtit. Qitaku u shpreh në kohën kur bota po përballet me sfida të mëdha. Kosovën janë duke udhëhequr një kast aventurierësh, kurse në kohën kur qytetarët kanë nevojë për stabilitet, vendi ka në krye një qeveri të papërgjegjshme, pa ide, pa vizion. Qitaku tha se konfrontimet e hapura me aleatët na kanë sjellë në një teren tërsisht të pashkelur nga ne tashe 25 vjet. E LDK akuzoi qeverinë për dëmtim të raporteve mes Kosovës dhe SHBA-s. Partia opozitare shpreh se vetëvendosja nuk ka ide as vizion për të qeverisur vendin. Por më tepër LDK deklaroi se kontratat një burimore qeveria i ka bërë mekanizëm për hajni. Në konferencën për media, LDK deklaroi se është pro zbatimit të vendimit të gjykatave, teksa ju referua ti për pronat e manastirit të Deçanit. Lidhja demokratike e Kosovës beson se shkatrimi i raporteve Kosovë-SHBA vjen si pasojë veprimeve të pakoordinuara nga qeveria. Tash nuk mund të komentoj deklaratat e një zyrtarit të një shteti tjetër, siç është ai amerikan, por ne si LDK kemi deklaruar dhe më parë që kjo është një qeveri e praktikantëve, pra një qeveri e zyrtarëve që nuk kanë përvojë, nuk kanë vizion, nuk kanë ide se si të qeverisin me vendet. Dhe kjo është patkeqësia më e madhe dhe rezultatet e kësaj mungese të njohurive dhe të përvojës qeverise e për mos folur për gjëra tjera, rezultatet e kësaj mospune tani më po shihen qartë asnjë nga gjithë qytetarët e Kosovës dhe më e keqja dhe nga partnerët ndërkombëtar. Deklarimet e zëdhënësit të kësaj partie opozitare pasojnë vizitën e emisarit amerikan Gabriel Escobar në Prishtinë, i cili tha se ka shumë zhgënjim me qeverinë e vetëvendosjes. Ndërkohë, sa i përket vendimit për pronat e manastirit të Deçanit, LDK deklaron se ata janë pro zbatimit të vendimeve të gjyqësorit. Pra, vendimi i gjykatës kushtetuese është përfundimtar dhe duhet zbatuar. Kauza e lëvizjes vetëvendosje kundër këtyre veprimeve që janë vendime bazuara në vendimet të mëparshme të Miloševićit e që pastaj vetë Zoti Kurti i zbaton po të njëjtat vendime. Kjo kauz, pastaj Zoti Kurti ka obligim të shpjegoj qytetarëve të Kosovës se si për 15 vite ka bllokuar çdo proces integrues të Kosovës, si drejt Bashkimit Evropian, si të gjitha organizatat tjera ndërkombëtare, dhe kur vijnë në pushtet, të gjitha këto kauza i shkel, duke u thirrur pastaj në lishmërinë e po këtyre vendimeve. Gjithashtu, LDK akuzoi qeverinë Kurti për numrin e lartë të kontratave një burimore. Në nivelin e ekzekutivit qendror, gjatë periudës 2021-2024 deri sa po flasim, kemi 781 kontrata të tilla në vlerë prej 209 milion eurove. Me këtë rast, LDK-ja ka ftuar prokurorinë e shtetit që t'i hetoj këto kontrata. Kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj gjendjen në të cilën është vendi ka cilësuar si shqetësuese pas mesazheve të fundit të emisarit amerikan Gabriel Escobar. Drejsa prezantoi aderimet e reja në këtë parti, ai tha se intelektualet po bëhen bashk për të bërë ndryshime.
Pas mesajeve të fundit të emisarit të SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, i pari nismës socialdemokrate Fatmir Limaj, tha se gjendja është alarmante. Limaj u shpreh se deri më tani janë bërë eksperimente me shtetin, andaj edhe situata është e tillë. Prandaj kemi punë ashtu siç e kemi, sepse kemi bërë eksperiment. Duhet ndryshimi gjendjes sepse gjendja është alarmante. Këto komente Lima i bëri në një konferencë të mbajtur për medie ku prezantoi aderimet e reja në këtë parti si kardiologu nga Ne Bajraktari. Lima i tha se Kosovës i duhen njerëz me përvojë për të bërë ndryshime. Ambasada amerikane në Prishtinë bëri përmbledhje të vizitës së emisarit amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar. Pasi përmendën takimet që Escobar pati në Kosovë, ambasada amerikane duke cituar diplomatin amerikan, ritheksion se derisa aktualisht ka disa sfida në marrëdhënie dy palëshe, mbështetja për popullin e Kosovës është e palëkundur. Në Deçan nuk e pritën fare mirë bartjen e 24 hektarëve tokë të ishin ndërmarrjeve Apiko dhe Iliria në emër të manastirit, por jo vetëm kaq. Zyrtarët komunal nuk e pritën edhe deklarimet se shtatorët e dëshmorëve Stali Çeka e Mentor Tolaj tashmë janë në pronësi të ngastrës katastrale të manastirit. Në komuni demantojnë këto pretendime. Pretendimet se shtatorët e heronjeve Stali Çeka e Mentor Tolaj janë përfshirë në kuadrin të ngastrës katastrale të monastirit të Deçanit i hedhin poshtë zyrtarët përkatës komunal. Unë po habitem kur dëgjoj shembull që këto prona janë pronat i kanë kalu monastirit të Deçanit që nuk është e vërtet, për shkak që dy herojt, edhe Stali Çeku, edhe Mentor Tolaj, aty ku janë të ndërtuar buset e tyre, janë pronë komunale. Ne disponojmë dokumentacione të dy parcellat. Deklarimet se shtatorët janë bartur në pronësi monastirit të Deçanit, fillimisht u bën nga analist dhe përfaqësues të shoqatës së historianëve të Deçanit, por në këtë komunë konfirmojnë se ngastrat ku janë shtatorët asnjëherë nuk ishin në pronësi të monastirit. Ndërkohë si pasojë të lëshave me këto prona, qytetarët ankohen se ndër vite është penguar zhvillimi ekonomik i komunës, nga se janë shkatruar asetet kryesore të turizmit. Ma kjesë janë sepse po dëmton zhvillimin e Deçanit, po dëmton zhvillimin e turizmit. Kur dihet se pushimoja po bllokohet, hoteli Apikave është rënue, hoteli Nalt atje do është rënue, uji mineral po penguohet pas shfrytëzimit të guri mermerit, zona e mbrojtjes, pra gjitha këto janë masa të cilat po dëmtojnë komunën e Deçanit. E bën pengimin e zhvillimit ekonomik, qoftë në ndërtimin e rrugës, qoftë në zhvillimin e turizmit. I kemë edhe dy fratra për mbi. Janë dorëta fratat e vetme në Evropë, të cilat nuk u lejohet ndërtimi në pronat e tyre, qoftë i rrugëve, qoftë i shtëpive të banimit apo çfarëdo qoftë ato, të cilat ata kanë të drejtë ndërtojnë në pronat e tyre private. Deçani është ndër komunat me potencialet më të mëdha turistike në vend, por ende të pashfrytzuara. Ndryshe, zyrtarët komunal përsëritin se nuk e kanë pritur mirë vendimin e qeverisë që autorizoi agjencionin kadastral për bartjen e 24 hektarëve tokë në pronësi të monastirit, prona të ish ndërmarrjeve Apiko e Iliria. Kapacitete më të qëndrueshme energjetike e çmime më të balansuara janë paralajmëruar në dekadën e ardhshme në Kosovë. Kjo pasi qeveria ka miratuar themelimin e korporatës për ruajtjen e energjisë e cila do të menaxhoj 125 megavate kapacitetit të baterive të programit kompakt mes qeverisë së Kosovës dhe korporatës së sfidave të mijëvjeçarit. Me anë të saj do të ndërtohen ndër kapacitetet më të mëdha në rajon për ruajtje të energjisë. Pas sulmeve të pandalura të forcave ukrainase dhe atyre anti-Putin brenda territorit rus, autoritetet në rajonin e Volgorodit kanë thënë se do t'i mbyllin shkollët dhe disa vende publike, përderisa presidenti rus Putin tha se Kievi po tenton të pengoj zbardhjen e tij, por edhe një mandat si president i vendit. Sulmet ajrore dhe artillerike të forcave ukrainase dhe aleatëve të tyre anti-Putin nga Rusia në rajonin e Volgorodit po vazhdojnë edhe gjatë ditës së dytë të zgjedhjeve prezidenciale ruse. Sipas raporteve, qyteti i Volgorodit përsëri ka qenë cak i sulmeve artillerike dhe ajrore të forcave pro-ukrainase. Përderisa, grupet e vullnetarëve rus, të cilët luftojnë kundër Kremlinit, kanë vazhduar të mbajnë territor në këtë rajon, përkundër tentimeve të forcave ruse të rikthejnë kontrollin.
për shkak të sulmeve të pandalura, autoritetet në Bolgorod kanë urdhëruar mbylljen e shkollave, qendrave tregtare dhe disa vendeve tjera publike, përderisa një pjesë e banorëve të këtij rajoni ka filluar të largohet nga shtëpitë e tyre. Gjithashtu ka raporte se grupet e luftëtarve anti-Putin po vazhdojnë të përballen me forcat ruse edhe në rajonin e Kurskut, ku mbajnë nën kontroll disa fshatra. Përderisa fluturaket ukrainase papilot kanë goditur edhe dy rafineri të naftës thellë brenda territorit rus. Sulmet kundër rafinerive besohet të jenë pjesë e një plani Ukrainës për zvoglimin e potencialit ekonomik të Rusisë dhe besohet se gjatë ditëve të kaluara me sulme të ngjashme ukrainasit ndaluan 10-15% rafinimi ditor të naftës në Rusi. Ndërkohë, prezidenti rus Vladimir Putin, i cili pritet të korë fitore absolute në zgjedhjet prezidenciale të cilat përfundojnë nesër, tha se beson që sulmet ukrainase, si dhe ofanziva e forcave anti-Kremlin në Bolgorod, janë tentimi Kievit që të pengon rizgjedhjen e ti si prezidenti Rusis. Shkusë të ndëruar kaq për këto edicion, da komisarishin ora 23, mirë beqë.